Në provimin e kualifikimit të mësuesve morën pjesë 165 mësues. Nga këto 10 prej tyre kanë mbetur, një është skualifikuar, pasi ka shkruar me korrektor në fletën e provimit, ndërsa 33 të tjerë kanë ankimuar, duke kërkuar më shumë në vlerësimin e bërë. Provimi i kualifikimit të arsimtarve për vitin 2022 është zhvilluar me datë 9 prill në Tiranë, në ambientet ku qendra shërbimeve arsimore caktan. Nga Shkodra kanë marrë pjesë rreth 165 mësues. Provimi ka shkuar shumë mirë. Bërë edhe ankimimi i mësuesve, rreth 33 mësues kanë ankimuar për qartësi rezultati, ku kemi pasur një ndryshim shumë të vogël. Nga shifra totale e mësuesve të kualifikuar, rezultan që një mësues është skualifikuar për arsye sepse ka pasur një korrigjim në tezë, gjë që nuk lejohet. Nga shifra totale kemi një përqindje shumë të vogël të mësuesve të cilët kanë ngelur në provim. Mësuesit të cilët kanë mbetur në provimin e kualifikimit nuk penalizohen, ato kanë mundësinë të japin provim vitin e ardhshëm. Nga shifra totale kemi një shifër rreth 10 mësues të ngelur. Mësuesit të cilët rezultojnë mbetës në provimin e kualifikimit nuk pezullohen. Autoritetet e arsimit sharojnë se për të gjithë punonjësit arsimor që kanë mospërputhje midis vjetërsisë në punë, arsim dhe kategorisë së kualifikimit, do të mund të kualifikohen për kategorinë më të ulët që nuk e kanë fituar ende. Kualifikimi i tyre shërben për llogaritjen e pagës në bazë të vjetërsisë në punë.